krye familjar i familjes Legjendi Jashari Baca Rifat, të nderuar familjar të heronjeve Beqir Mejha, Ilir Lushtaku, Mustaf Qorraj dhe Abdullah Kodra, familje të dëshmorëve, invalid dhe luftetar të ushtrisë shqirimtare të Kosovës, nderuar kryetar i Kuvendit të Republikës së Kosovës, zotri Kadri Veseli, nderuar kryetar i komunës, zotri Bekim Jashari, kryetar i komunës Drenasit, zotri Ladrovci, nënkryetar Nuredin Lushtaku, të nderuar general Fadil Kodra, Sami Lushtaku, Gjevahir Geci, Zenon Kodra, të nderuar përfaqësues institucional, deputet, asamblejës, të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotrinj. Marsi është muaj i përkujtimit të shumë ngjarjeve tragjike që ka përjetuar populli ynë. Të nderuar pjesëmarrës të kësaj akademie përkujtimore me rastin e 20 vjetorit të rënies së heronjeve Beqir Mejha, Ilir Lushtaku, Mustaf Qorraj dhe Abdullah Kodra, ju ftoj që me 1 minutë heshtje të nderojmë jetën dhe veprën e heronjeve tanë. Lavdi. Jemi mbledhur në këtë akademi përkujtimore që organizohet për herë të parë në patronatin e kryetarit të komunës së Skënderajt, zotit Bekim Jashari, në bashkëpunim me shoqatat e dalja nga lufta e ushtrisë shqirimtare të Kosovës. Është një ditë e veçantë, dhimbje, krenarie. 20 vjet më parë në fushën e betejës heroikisht kanë rënë për mos të vdekur kur këta heron. 20 vjetorin e rënies së këtyre trimave e bën të pavdekshëm veprat e tyre në shërbim të lirisë dhe pavarësisë së Kosovës që aq shumë e deshten. Skënderaj dhe gjithë Kosova përkulen me nder dhe respekt para veprës së tyre dhe gjithë dëshmorëve të kombit. Të nderuar të pranishëm, me lejoni që për një fjalë rasti ta ftoj kryetarin e komunës së Skënderajt, zotrin Bekim Jashari. Të dashura dhe shumë të respektuara familje dëshmorëve, i nderuar kryetari i Kuvendit, zoti Kadri Veseli, i dashur miq, i nderuar kryetar Ladrovci, të nderuar general të ushtrisë shqirimtare të Kosovës, pa dallim, gjithë ju të pranishëm, ushtria e Kosovës prezent, qytetarë të Skënderajt. Jemi mbledhur në këtë akademi përkujtimore për të kujtuar veprën, sakrificën dhe heroizmin e dëshmorëve të lirisë, siç ishin Beqir Mejha, Ilir Lushtaku, Mustaf Qorraj dhe Abdullah Kodra. Ata u rrështuan në vargun e atyre që dhanë jetën për lirinë dhe pavarësinë atë dhejut tonë, për shlirimin dhe përparimin e popullit. Kjo është sakrifica më sublime që ne të jetojmë të lirë, të dinjitetshëm dhe të barabartë me popujt tjerë. Sot po përkujtojmë 20 vjetorin e rënies së këtyre luftetarëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Vepra dhe përkushtimi i trimave të lirisë në për dekada e shekuj, në kundërvënien në luftë kundër okupimit dhe kundër përpjekjeve për shpënguljen nga trojet tona, bën që ushtria shërimtare e Kosovës të organizohej me të vetmin qëllim, që populli ynë të jetojë i lirë. Qëllim ky që dikur ishte vetëm një ëndër për çdo njerin prej nesh. Kaluan 2 dekada, do të kalojnë edhe shekuj, por dëshmorët do të mbeten gjithmonë në mendjet dhe zemrat tona. Sepse dëshmorët janë deri dhe krenaria jonë, sepse liria ishte e shtrejtë, liria u dashtë të paguhet me gjak, do thotë liria u dashtë të fitohet me dëshmorë.
Në përkujtimin e këtyre dekadave të rëndësishme, kujtojmë sakrificën shekullore të popullit shqiptar për liri dhe pavarësi. Kështu, duke kujtuar dhe nderuar dëshmorët dhe të gjithë ata që kontribuan për lirinë dhe pavarësinë e vendit, frymëzohemi që të punojmë për detyrat e angazhimet që na presin, që Kosovën dhe popullin tonë ta bëjmë ashtu siç deshen ata, të begatshëm për të punuar dhe për të shkolluar. Sakrifica e këtyre dëshmorëve dhe gjithë dëshmorëve, heronjve dhe veprimtarëve tjerë na thret që vendin tonë ta çojmë përpara, që ne jemi të bashkuar me unik, të ndërtojmë, të zhvillojmë arsim, shëndetësi, por dhe zhvillim ekonomik. Duke nderuar dëshmorët, nderojmë atë dhënë, nderojmë të ardhmen tonë, nderojmë vetveten. Lavdi e përjetshme dëshmorëve Beqir Meja, Mustaf Qoraj, Ilir Lushtaku dhe Abdullah Kodra. Lavdi të gjithë atyre dëshmorëve që na mundësuan që ne sot jemi të lirë. Faleminderit. Faleminderit kryetar për fjalën tuaj. Tani me lejoni për një fjalë rasti të aftoj kryetarin e Kuvendit Republikës Kosovës, zotrin Kadri Vesteli. Beca Rifat, bashkëlutëtar të Ushtrisë Ligjore të Kosovës, familje të dëshmorëve, nëna, baballar të dëshmorëve, kryetari i komunës së Skanderajit, Bekim, kryetari i komunës së Drenasit të Ramez, kryetar Sami Lushtaku dhe general, kemi shumë bashkëlutëtar, ndoshta të tjerë zborç, po Zenon, Fadil, Gjevahiri, kryetarin e shoqatave dëshmorëve, e shumë bashkëlutëtar tjerë, generalin Nureddin Lushtaku, Jetullahun. Me ardhmë me folën Skanderaj për heronjtë të lirisë, është pak fjalë mund thuhen për atë sa nevojitet dhe duhet të flitet. Son e përkujtojmë 4 heronjtë të lirisë, të cilët ishin në Ushtrisë Ligjore të Kosovës, ranë në altarin e lirisë, që Kosova të ketë liri, që Kosova të ketë shtetin e vet të pavarur dhe sovran. Këtë përkujtim ne e bëjmë, jo vetëm për të përkujtuar ata, por edhe për të treguar për gjeneratat cilat vinë, se sa e shtrenjtë ishte liria jonë, se sa sakrifica u deshën për popullin tonë që të arrijmë deri këtu ku jemi sot. Po në jetën kohë, për ne të gjallët, të tregojmë edhe se sa përgjegjësi është që ta çojmë përpara këtë amanet të tyre, që shteti jonë i pavarur dhe sovran të jetë një shtet i cili është vërtet i lirë, i cili është vërtet i pacenuar, i cili ka vizion e qëllim për të ecur përpara në mënyrën që qytetarët e vet të jetojnë më mirë, të lirë dhe të dinjitetshëm në atë dhënë e vet Republikën e Kosovës. Ne sot jemi në Drenicë, jemi në Skanderaj. Ju, qytetarë të Drenicës të Skanderaj, duhet të ndiheni krenar. Duhet të ndiheni krenar për faktin se qyteti juaj, toka juaj është vatra e shumë rezistencave e luftrave cilat populli ynë i ka bërë për liri dhe për shtet, por ka kulmuar me Ushtrisë Ligjore të Kosovës, e jo rastësisht Drenica, përkatësisht Skanderaj konsiderohet djepi i Ushtrisë Ligjore të Kosovës, në të cilën balë të saj dhe në themelet e saj është sakrifica e komandantin legjendar Akademi Jashari dhe bashkëlutëtarëve të tij. Sot ne po ashtu i përkujtojmë edhe këta 4 heronj të lirisë për të treguar se Drenica, përkatësisht Skanderaj, ka ende çka të jep lirisë, dhe duhet të jep edhe më shumë. Vizionin ton për të ardhmen, vizionin ton strategjik, e cila është Kosova shtet i pavarur dhe sovran, Kosova shtet perëndimor, Kosova shtet i zhvilluar ekonomikisht. Kjo është edhe një arsye më shumë pse gjithë qytetarët e mirë më të veçantë, ata të cilët bartin petkun e udhëheqjes në Drenicë edhe në Skanderaj, duhet të jenë edhe më të bashkuar, edhe më të fuqishëm që ta çojnë përpara
amanetin e këtyre heronjve të rënë për liri, për vetë faktin se jemi në gjysmë të udhës, për vetë faktin se duhet të bëjmë edhe ma shumë, edhe kemi obligim, bëjmë edhe ma shumë për lirinë e Kosovës dhe për gjenerata cilat do t'i lëmë trashëgimi shtetin tonë të pavarur dhe sovran. Ju të gjithë që jeni këtë salë dhe gjithë Kosova duhet të ndihet krenar me luftën tonë të shenjtë, luftën tonë liridashëse. Ushtria qëllimtare e Kosovës është emblema e kombit tonë, dërsa heronjët e lirisë në krye me komandantin legjendar janë vetëm simbole të shenjta të identitetit tonë kombëtar shqiptar. Lavdije përjetshme 4 heronjve të lirisë dhe gjithë luftetarëve të rënë të ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Faleminderit. Faleminderit krye parlamentar. Tani me lejoni që nga shoqatat e dalja nga lufta e ushtrisë qëllimtare të Kosovës të aftoj kryetarin e këtyre shoqatas, zotrin Hizni Gucati. Nderuari Bacilifat, nderuari kryetari i Kuvendit Kadri Veseli, të nderuar familjet e dëshmorëve, gjeneral të ushtrisë qëndrore të Kosovës, nderuari Begimi Ashari, Ladroci, nderuar zanës ministra, Isa Gjemali, Abdul Imeri. Këtu 20 vjet më parë në Drenis, gjithandej Kosovës bëhet luftë qëllimtare, luftë e drejtë, e bijave dhe bijave më të guximshme të kombit, të cilët pa hezitim dalën përballë një makinerie ushtarake policore serbe, me të vetmin qëllim për lirinë e popullit të vet. Sot jemi të buar këtu që t'i përkujtojmë heronjët e Kosovës, Beqir Meha, Ilir Ushtaku, Mustaf Çorraj e Abdullah Kodra, të cilët luftuan deri në rënien e tyre, që sot populli ta gëzoj lirinë, të jetojë pa frikë e mbjellur me dekada nga okupatori serboslav dhe fëmijët e lindjen të rriten e të shkollohen në Kosovën e tyre të lirë. Sakrifica atyre, sumblime, gjaku i gjithë dëshmorëve të kombit dhe lufta e drejtë e ushtrisë qëllimtare të Kosovës për lirinë e vendit duhet të na shërbej si udhërfyes për rrugtimin tonë për ndërtimin e shtetit dhe të shtetësisë. Heroizmi i Beqir Mehës, Ilir Ushtakut, Mustaf Çorraj e Abdullah Kodrës janë shembull më i mirë se si duhet dashur atë dheu. Heroizmi i tyre është mesazh që neve na obligon ta vazhdojmë me tutje e të ndjekim rrugën e dëshmorëve dhe heronjve tanë. Lavdi për jetë e më dëshmorët të kombit. Faleminderit zoti Gucati. Drejtori i Institutit të Historisë të Republikës së Kosovës, historiani Sabit Syla do të na flasë për rëndësinë e kësaj akademie. I nderuar, fjala është për ju. Nderuar Bacalifat, të nderuar familjarë të Beqir Mehës, Ilir Ushtakut, Mustaf Çorri dhe Abdullah Kodra. Nderuar kryetar i Parlamentit të Republikës Kosovë, zotri Kadri Veseli, nderuar kryetar i Komunës Skënderajt, zotri Bekimi Ashari dhe zotri Ramiz Ladroci, kryetar i Komunës së Drenasit, nderuar ish komandant i zonës operative të Drenisës, Samil Ushtaku, të nderuar general të ushtrisë qëllimtare të Kosovës, invalid, veteran e familjar të dëshmorëve të ushtrisë qëllimtare Kosovës, të nderuar zonja dhe zotrinja. Jemi sot këtu në këtë vit jubilar historik të këtij përvjetorit të 20 që të kujtojmë 4 dëshmorë dhe heron të historisë sonë. Beqir Mehën, Ilir Ushtaku, Mustaf Çorri dhe Abdullah Kodra, të cilët shtrënguan në radhat e luftës qëllimtare në shërbim të kombit dhe atë dhëut. Beqir Meha ishte veprimtar i hershëm i çështjes kombëtare mbështetur me frymëzimin adhëtar të familjes. Në fillim të viteve 90-ta ishte një ndër pjesëtar të grupeve të para të luftës qëllimtare. Kishte kontakte ilegaliteti me familjen Jashari dhe bashkëluftëtarët e tij. Ishte pjesëmarrës në luftimet e Lukashanit dhe Qerezit me 28 shkurt 1998. Është një nga të fundit bashkëluftëtar që është ndarë nga Akademi Jashari me datën 4 mars
pasi kishin qenë së bashku për të vizituar të plagosurit e betejës së Lekoshanit në Tic. Pas epopesë lavdishme të jasharajve, intensifikoi aktivitetin duke zgjeruar radhat e luftës shkrimtare në rajonin e 9 zonës operative të Drënicës e Mexhar. Në mars të vitit 1999, duke qenë se luftimet zhvilloheshin në të gjitha anët Beqir-Meha, me bashkëluftëtar ndodhet në fshatin Raknic. Aty takohet me njësitën e fshatit Oshlan, i cili sapo kishte mbritur me armatim nga Shqipëria dhe merr përsipër për të ndihmuar luftëtarët në drejtim të Oshlanit të zonës operative të Sharës. Por, rreth orës 23 të natës e 25 marsit e vitit 1999, bie në pritje e forcave serbe në fshatin Qubrel, duke rënë në rrugën e adhetarisë e të rezistencës në moshën 63 vjeçare. Ilir Lushtaku, një i përshtatshëm pjesëtar të grupeve të para të luftës shkrimtare në Kosovë. Inkuadrimi i tij në radhë të ushtrisë shkrimtare të Kosovës pati jehon në shtimin e radhëve të saj. Gjatë zhvillimit të betejës së kryesyrës më 26 nëntor 1997, me urdhrin e komandantit Akademi Asharit kishte bllokuar aksin rrugor Skënderaj-Drenas të vendit quajtur të betoni afër fabrikës së vjetër të tjegullave, me disa bashkëluftëtarë. Kishte qenë pjesëmarrës në luftimet e Lekoshanit dhe të Qerezit me 28 shkurt 1998. Në kuadër brigadës 114 Fehmi Ladrovci ka qenë pjesëmarrës në një ser aksionesh. Dha kontribut çmuar në mobilizimin, masivizimin, organizimin e ngritjen e disiplinës në radhë të formacioneve ku ai shërbeu. Më 26 mars 1999 ka rënë në altarin e lirisë në Prekaz, aty ku ai veproi, luftoi dhe ra dëshmor. Ishte ngritur dhe strukturuar zona operative Drënicës, njëra ndër zonat më të suksesshme ku u zhvilluan betejat, po ashtu ndër më të lavdishme të ushtrisë shkrimtare të Kosovës, duke u bërë emri i tij motiv për luftën e UÇK-s për ata që njohen dhe bashkëvepruan me te, si dhe për gjithë luftëtarët që përgjithësim mbushnin radhat e njësive të ushtrisë çlirimtare. Mustaf Qoraj, në marsin e vitit 1998, ishte një nga themeluesit e njësitë të parë të UÇK-s në Pemisht. Me pas, u emërua komandanti togut të brigadës 112 Arben Haliti. Si një ndër organizatorët e projektuesi bashkëndimit të masivizimit të luftës shkrimtare dhe kontribut veçantë edhe në zona tjera të luftës, si arter për depërtimin e ndërlidhjen e luftëtarëve me zonën operative të Dukaxhinit. Mori pjesë në disa aksione në aksin rrugor Pej Mitrovic, veçanërisht në aksione të bllokimit të urës mbi Gujaqç. Ishte një strateg ushtarak, aplikoi 3 forma të luftës kundër armikut: luftën guerile, frontale dhe atë të kombinuar. Pas 10 ditëve të sulmeve të parreshtura të forcave serbe me 26 mars 1999, ra heroikisht në betejë të Kodra e Qarrit. Të nesërmën bashkëluftëtarët e tij u varros të vendi quajtur Shpati, ndërsa pas qërimit të bërë rivarrimi i tij me ndërime të larta ushtarake. Abdullah Kodra ishte lufta e jashareve të cilën e bën që të priste momentin më të volitshëm për t'u bashkuar njësitë të lagjës Kodra, i cili siç dihet ishte në bashkëpunim të ngushtë me Adem Jasharin. Dhe përfundimisht kyçet në radhat të UÇK-s për të realizuar ëndrrën e vetme të tij. Abdullah Kodra ishte përkrah komandantit e tij Ilas Kodra, ku veprimi dhe konsolidimi i radhave të UÇK-s në zonën operative të Drënisës që shoqëruar me veprime konkrete luftarake ndaj forcave pushtuese serbe. Ishte arrestuar në njësitën e tokës parakaluese, me të cilin ishte pjesëmarrës si disa aksioneve në të cilat u shqua për guximin dhe trimërinë e tij. Edhe pse jeta e tij nuk ishte gjatë, por e lavdishme, kontriboi në shtrirjen dhe zgjerimin e UÇK-s në zonën operative të Drënicës e Mexhar, duke qenë shërbim të luftës derisa ra heroikisht në fushën e nderit me 29 mars të vitit 1999 në Prekaz të Ulët. Këta heroni që po i përkujtojmë artin luftarak e përsosëm në fushën e dorë, kurse lufta për liritë e vendit i bëri dëshmor. Profesionet, mosha, dëshirat, ëndrat,
dhe përgatitjen shkollore profesionale e kishin të ndryshme. Edhe vendet, betejat, pozicionet, qastet, orët, ditët, kur ata ranë ishin gjithashtu të ndryshme, por ata kishin një gjë të përbashkët. Ëndrën për qëllim kombëtar, rënia tyre ishte sa heroike, aq edhe krenare. Të nderuar praneshëm, në zhvillimet historike, në rrjedhën e viteve dhe shekujve, Drenica qëndron si udhërrëfyes në udhëkyqe të mëdha të historisë, duke qenë jo vetëm epicentër e kthesave të mëdha kombëtare, por edhe atyre ndërkombëtare. Nëse nuk do të zhyteshim thellë në histori, por të ndalim vetëm në shekullin e kaluar, në Drenicë kanë patur piknisin lëvizje luftra të rëndësishme ku kanë rënë shumë heronje e dëshmorë. Me 5 maj 1912 mbritin këto anë Hasan Prishtina për organizimin e vend të kryengritjes dhe në zemër të Drenicës ai pati mbështetjen e të mirënjohurit Ahmet Delis, i cilin kryengritjen e vitit 1912 llogaritej ndër udhëheqësit kryesor. Drenica nuk do të ndërprisë rezistencën, mori pjesë në kryengritjen e vitit 1913 me qendër në Dibër, në kryengritjen e vitit 1914, në rezistencën e viteve 1916-1918 e në nëntor 1918 Drenica u veçlirua nga luftëtarët e saj. Në 22 vjetët e ekzistencës së mbretërisë jugoslave nuk e thyen e as nuk e nënshtruan. Azem Galica së bashku me luftëtarën e një luftë shumë vjeçare vjoj me krijimin e një zone të lirë në 1923-1924. Në përfundim të luftës së dytë botërore, në drejtimin e Shaban Polluzhës e Mehmet Gradicës, u bet qendër e luftës armantosur kundër i pushtimit jugoslav. Edhe me 1981 me luftën e Tahir dhe në Behmehes e me pas që vatër që s'jushua kur zjarri. Drenicën e terrorizuan, por rezistoi, e shprënsuan, por ja sa deshën, e shpërngulën dhe kolonizuan, por nuk janë ndruan dot përbërjen etnike të popullsisë, e qërmatosën, por nuk e lanë dot pa armë. Ja vran burrat e shquar, por nxorri burrat e tjerë. Ajo qëndroi edhe me tej për të përgatitur brezin që të guxonte të përgjakej përsëri për lirinë. E kja fal sakrificës dhe gjaku dellur për liri të këtyre 4 dëshmorëve që po i përkujtojmë sot këtu e shumë dëshmorëve e çlirimtarëve tjerë. Në këtë drejtim, e gjithë familja Jashari kontriboi për tej çdo pritjeje, për të forcuar besimin dhe bashkimin bashkëkombëtar, duke vitalizuar dhe rritur ushtrinë çlirimtare të Kosovës, ngritjen e këmbë një armatë të zgjedhur çlirimtarësh, si Beqir Meha, Ilir Lushtaku, Mustaf Qori e Abdullah Kodra e shumë të tjerë. Këta dëshmorë janë deri dhe krenaria kombëtare, janë shenja e kujtesës son historike, janë gjaku ynë që nuk falet as nuk shkelet, sepse ata dhanë jetën që ne dhe brezat tashëm të jetojmë të lirë, të jetojmë të lumtur. Prandaj para këtyre dëshmorëve, para veprës dhe sakrificës së tyre, duhet të përullemi të gjithë. Dëshmorët ranë për të mos rënë Kosova, për të mos rënë atë dheu, ranë që në këto troje të mos dedhet me gjak, që të mos merë dhejnë vaj dhe gjema, por që në këto troje të ketë vetëm gzim dhe harej, lindje dhe dasma, kënd dhe valle. Lavdi dëshmorëve Beqir Meha, Ilir Lushtaku, Mustaf Qori dhe Abdullah Kodra. Lavdi dëshmorëve të UÇK-s. I përjetshëm qoftë kujtimi, respekti e vlerësimi i kombit për ta. Ju faleminderit. Faleminderit zotri Syla për fjalën e juaj rreth historikut të luftës në Drenicë. Në emër të familjeve të dëshmorëve Meha, Lushtaku, Qori dhe Kodra, flet djali i dëshmorit Shpëtim Qorraj. Nderuar familja Jashari,
të nderuar përfaqësues të institucioneve qendrore dhe atyre lokale, të nderuar të gjithë bashkëqytetarët e këtyre dëshmorëve, të nderuar bashkëqytetarë. Në emër të familjes time dhe në emër të familjes Meha, Kodra dhe Lushtaku, ju falenderojmë të gjithë për pjesëmarrje dhe urojmë që gjithmonë kështu të bashkuar të përkujtojmë dëshmorët dhe gjithmonë kështu të bashkuar të punojmë për Kosovën tonë të dashur. Faleminderit gjithëve. Faleminderit të nderuar familjar të heronjeve, kujtimi për Beqirin, Ilirin, Mustafen, Abdullahin dhe gjithë dëshmorët e Kosovës janë të përjetshëm ashtu siç është liria dhe pavarësia e Kosovës. Tani koha është për një recital. Vjen teatri Kaçurrelat me recitalin Jam unë, teksti Lebit Murtishi, regjia Shaqir Bejta. I mirëpresim. Unë jam pragu i kullës së gurit, jam djepi i shkuar në plumb, jam këngë e përgjakur në lahut, jam Feniks në nhi e në shkrom. Me kullat, me oxhak e me qemer. Kjo këngë e mbajti Shqipërinë gjallë, ndër shekujt me erz e me nder. Shekujt njëri tjetrin po shkëmbejnë, prap me gjërdam po na zejnë, dhe prap me nagant e maliherë, se shekujt njëri tjetrin shëmbullejnë. Prap shekujt derdhen me tufan, prap valadon dhe junon, prap tym e flok, on me on, prap Shqipnin në gjak e lon, prap plizbord e balelort, Shqipunjat, po ja thonë këngës Shqip. Prap me sfortunës me gjemime, të fala i dërgon Europës plak, të fala i dërgon Evropës plak, nga kullat me oxhak e me qemer, ndizet këngë e lasht, tym e flak, se hasmi po i shkelte ërz e nder. Ky hasëm që vinte nga një hol nga një shpel, në hijen e flamojve mesjetar, ky hasëm i pasoje i pathar, betohej në pogrome dhe në kraj, betohej në emër të Atit e të Zotit, betohej se s'do të ketë më shqiptar në trullin e lasht të kastriotit. Zbriti orë e fisit në përsheshe, zbriti orë e madhe on për on. Jam unë, i Zoti kësaj toke, jam unë, i Zoti kësaj kulle, jam Shqiponja mia vjeqare, i vetmi Zot në këto male, jam ai që shamba guret në koshare, nga jugu e veriu, jam deri o gjakut e i fisit, jam deri Kosovës, jam koburja e aniut që trautin të përplas mes Parisit. Ti, o general me plis të bar, që jetën e quve me barot, deri kërkom plumb e ju pambok. Ti, o general me plis të bardh, si i sa boletini i veshur me tjersh e me gjardan.
Dëgjo pra, o shkja i zi, kur gjokë së mbështes në këto more, në qumshtin e nënës të betohem. Betohem para Zotit e adhërët, në 12 fëmijë të betohem. Për ullem para flamurit, se kur për së gjalli nuk të nënshtrohem. Betohem bivarrin e Tajrmehes. Betohem binderin e Ahmet Delis. Se në tim e në flak kullat i qesim, sa hel në preket nderi i shqipnis. Ku bukes i thon buk, e ujt uj, ku derdhet kën nga Shqipe, e a thot ulqini me dal. Dhe ja sot, amaneti për Izraelit, me këng e me krisma tek gjemon. Ja sot, amaneti Abdylit, me këng e me krisma ligjeron. Mi hap Evropë vjetër atë shkresa, se nuk njoh më as kongrese as konferenca, se gjallë nuk lëviz nga kjo derë. Dëgjo, ty po të flasë. Nuk të nënshtrohem as sot as mot i gjallë. Dhe sot, për ndërë të adhërët, si përherë, flak ndizëm me fis e farë, deri sa ta marrë zhvesh se ky vend, linë dhe rritë shqiptar. Dhe gjona është nga ta po shkulmonte, mbi guret e kështjelës me rufeja, e Hanza, si shqipor po qëndronte, me 12 sokolla mbi Lorena. Zoti bik e një bekoft, halal, halal gjiren o biu qoft, halal e vijunu se thoni djemve, ju që të ndë djepat në këtë kull, ju që na buket në qerep, e sot du veshur për qëndrane, si flamor. Halal kapedan, gjaku që po derdhet on me on, se besën Shqipnisja kemi vonë, të lindin e të vdesim në kom, të falur i kërkoj Shqipnis, se s'po ata gjë me teper, përveç gjakut edhe djepën e fundit të shpis. Faleminderit Teatri Qytetit Kaqurrela, të nderuar pjesëmarrës, lavdia e përjetshme u takon heronjve dhe dëshmorëve. Duke ju falendëruar për pjesëmarrje, shpallit e mbyllur këtë akademi.